Thash, mendimi jem, tensionit që e ka bo Klodi, ka ra qatë qendje. Premten sabah, e kam po që që ka bo presion Klodi shumë, edhe nesit atë ajo ra dyqysh si knockout, edhe unë e besoj se e kam drejt me pos dyshimin tem. Unë mendoj që Ludo e sheh Klodin si kundërshtar shumë të fort edhe mundohet me prej Klodin të kalu në mua. Nuk nohet në dyshim gjendja shëndetësore, nuk jeni, seriozisht e kam. Serios, mu po m'vjen keq Ludo se ti nuk e din që jam di unë e dje, okej? Edhe ajo s'ka pas bëj me prime, ja ka nis gjatë ditës edhe në pramje, natën. Ludo e ka aftësi me shfrytëzu situata. S'kam qef me po me thonë, jo, ki rajt je smu, se smu s'më takon, në vetë kam fëmi. Presioni që e ka bo, e Klodi, ka ardhë të në që ajo pikë. Presioni real, psiqikisht, ka ardhë prej teje dhe prej A, labit. tash prej me, që, çfarë falsi, vlla? Këto mos më guxu njëri, mos më guxu as me marrë një infuzion pa të akuzu që je ka bën për loja, qysh. A duhet më ardhë juve marre? Unë mendoj që duhet me da lojën edhe gjendjen shëndetësore. Është guxim me kërku ndihmë kur ki nevojë për ndihmë, edhe nuk bën asnjëherë mu përfol, thu se është një gjë e keqe. Tu qëshin me Klodin 5 sabahit, ju gjujka e pi shtratin, shtratet ja bani kuj qështu, njesit normal. Qysh e mundshme, qaq shumë presion i bani ai djali, edhe kjo e din shumë mirë, e dim na krejt, janë kamerat, edhe të premtën kjo, do më thonë, nuk dul. A kam drejtën me pas pak dyshime, si lojtar? Pa tjetër, se për shkak presionit është po, se gjithë cili jena këtu. Qashtu? Është shumë e rëndë mi u drejtu një njerit me gisht edhe me thonë ti je fajtor e një gjendjes dikuj, sepse normalisht që aty luajnë rol shumë sene. Kur Eliona i tha se unë kam tha shumë sene të këqija për ty Klodi mi tregu, ai reagon qaq ashpër, i ban një farë presioni si hej, hajt, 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 fol, hajt, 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 fol, edhe reago, edhe Leo, Eliona heshtja, dhe heshtja fol kanë herë shumë. A do më të se 80% banorët ka thonë se i të lujtë, 80% për s'po du më të përmena. Kështu në mendoj se njëri që mundet me mendu e me dyshu ashtu është vetë në gjendje mi bu këtu sen edhe nisët të vetës. Se rejtë të na 5 qutë, qofë se të ku i ka qaq keq. Po po çudita se ku çova në me shku në toilet, ju po shumë të bo parti. Mja nisën në kolm, mja nis me luksi loja, me vetë dëshirë. Si di çka mendoni ju, për një me e kam. A jam konë të hek keqa? A kum pas shumë nevojë për kësi sene? Po, ai të ka shti, ai të ka shti që të loj. Ai, jo ti, ai. S'po tham bre ti. Ai të ka shti ti je 18 vjeçare, normal se mundesh më. 19. Ti duhet me bëjt vetë. Do më thonë, Jo, s'pi mojnë mend që ai me të komandu ty kur ti më ardh, kur mos më ardh, qysh atë, shka je ti? Pinokio ti, na shka? Tash gjithkush e ka mendimin e vetë. Po të pse atë presion? Mas parti unë besoj se Klodi me edhe me Londrimin këtë ma shumë si shoku konë si një farë plani, atër ko erdha unë që ajo nuk i dhezi ma, e ndrun planin, atëherë e kuptoj Klodi se që kjo me pëlqime dhe kjo hec, edhe ka nis lojën me Elionën me pëlqime, edhe normal Eliona mundet më konë, se i ka pas, ka nis një farë ndjena ti pas me Klodin. Ki gju mu, më ki sulmu mu, për një pëlqim edhe e ki shty ndërko, e ki shty bënite për me shprej pëlqim për to, ti i ra shumë në kontradikt me vetën. Ludo është lojtar pa limitim, kisha mujtë me thonë. Pse keni zgatë ju 2 muaj që tim? Ludo din me lujt me psiqikën e njerit. Ajo është shumë okej, unë nuk kum bu krim. Nuk o puna te Na krimi. shokin O puna te plani, ai se ka bo. Realisht. Ja ka dalë me të thonë drejtën një herë me nxit një situatë mes meje dhe Klodit, po që realisht i ku mendu do sene shumë afelle dhe nuk ja lejoj mu. Ai të ka thonë ty, edhe ti e ki nisi loj, edhe ki nis atë të pas pëlqim që të loj fals, As nuk ja ku nisi edhe ki ra në grop tina.